Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në Vision Plus. Takohemi si çdo të martë së bashku dhe është kënga shqip që i mbledh të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë kufijve. Sonte do të sjellim muzikën dhe motivet Dibrane që aq shumë keni shkruar dhe mua personalisht dhe jam e lumtur të marr sonte meritën për zhvillimin e kësaj mbrëmje. Dhe un kam besim që si çdo javë, edhe kjo e sotmja do të jetë një mbrëmje gjithë emocion, ashtu siç është vetë kënga e kësaj treve epike dhe lirike. Ftoj më njëherë artistët e mbrëmjes së sotme. Stine. Besiana Mehmeti. Shkodran Tolaj. Ingrid Jushi. Vera Laçi. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma Liri. Do të qëndrosh me mua. Mirë se vjen këngëmoj. Shumë kënaqësi për ne që të kemi sonte në natën Tibranë. Si është e imja? Dua një duartrukitje shumë të fortë për Liri Rashën. Dhe gjithashtu për orkestrën më të mirë në vend që është orkestra e këngëmoj me në krye Altin Llakaj. Mirë, më shumë se gjysmën e skuadrës artistike kemi Dibran sonte, po do të zgjidhim të fillonim me ty Liri, si një nga emrat më të spikatur të këngës Dibrane, një artiste me një karrierë të gjatë në muzikën tradicionale dhe folklorike që u ka dhënë jetë dhjetra krijimeve popullore me zërin, por edhe me talentin si krijuese këngësh. Skena është vetëm për ty. Je gati? Faleminderit, gati jam. Liri Rasha. Thank you.
Vim Pampora, Liri Rasha, një artiste e madhe këngës popullore që u ka vënë vulën, mjaft këngëve të treve si përfaqëson, por dhe diçka tjetër, Liri, që jo çdo kush e di. Një pjesë e këtyre këngëve që ke kënduar kanë brenda edhe frymëzimin tuaj artistik. Mund të na përmendësh disa nga këto këngë që ke krijuar apo tekste? Për shembull, këngën Kam Qëndisur Një Shami ose këngën Oj Zogo, e kam krijuar me tekst edhe me muzikë. Këngët e dasme në dibër janë shumë të shkurtra dhe më është dashur kur kam bërë kolazh, më është dashur të shtoj një pjesë. Edhe ato i kam shtu gjithë vetë me tekst dhe me muzikë. Për shembull, është ajo kënga tek kolazhi i Pirgullës, është U pu pu më i nanesh, po kërëca si shkallët. Ka që? Një falimderit. Ne unë. Këtë edhe atë, oj hodha dora ndë këtë thanës, hajde moja man, aman. Ose, oj dola, kur dola. Me keni lënë Asete dhe Perla në folklorin shqiptar. Tani është momenti të ndryshojmë tërësisht atmosferë. Do të ftojmë tani Ingrid Jushin, vajzën e Liri Rashës, sepse do të zhvillojmë një duet të bukur nën dhe bi. Një kolazh. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se vjen. Mirë se u gjetëm. Do flasim pak më vonë bashkë. Tani skena është vetëm për ju. Faleminderit. Faleminderit.
ngrisin në një kolar si nën edhe bi. Liria në fakt Ingridi është edukuar qysh e vogël me këtë këngë dhe pse fillimisht është shfaqur para publikut si një artiste e muzikës moderne, këngët i Brane ka kënduar gjithmonë. Jam munduar. Jam munduar të këndoj duke imituar. Ka qenë dëshira jote apo e mamit? Kam përshtypjen që kur rritesh me atë lloj muzike, do e pëlqesh, do vazhdosh ta këndosh, kështu që edhe unë jam në vazhdën e gjithë të tjerëve. Patjetër, e vërtet. Mirë, nëna i lë vendin vajzës. E përcjellim me shumë duar trokitje Lirin. Faleminderit. Sepse tani është momenti i Ingridit dhe do të sjellë një nga perlat e repertorit dhe këngëve Edi Brane, kur e përcolla Ylberin. Prandaj thashë edhe çfarë, do mundohem që ta këndoj, pavarësisht se absolutisht nuk e arrit dot perfeksionizmin e mamas time, në fund që ka kënduar, unë do mundohem ta këndoj në versionin tim. Ingrid Jushi. Faleminderit. Suksese.
ushime kur e përcolla i verin. Shumë kënaqësi. E përcjellim me shumë duar trokitje nga skena. Faleminderit. Do të shihemi prapë pak më vonë bashkë. Mesazhi ynë i parë për këtë mbrëmje vjen për Hako. Falenderojm Hako. Me Hako pranvera shijon më shumë. Pre vitesh tani më Hako sjell lumturi në çdo piknik në natyrë apo shëtitje në rrezet e diellit me larmishmërinë e produkteve që ofron. Hot dog, kremviçe e tymosur, Milano, super salçiçe dhe shumë e shumë produkte të tjera. Ju mund zbuloni botën Hako edhe në faqen zyrtare të Instagram @hako. Faleminderit Hako, një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi pas pak. Jemi gjithmonë së bashku në Vision Plus me Këngëmoj dhe është momenti të ftojmë dy artistë që vijnë nga Maqedonia e Veriut. Prej vitesh ata janë bashkë në skenë dhe bashkë në jetë. Ai është një tenor i njohur i muzikës lirike, ajo është mezzosoprane e muzikës operistike. Ai ka realizuar mjaft role në operistikën botërore, madje edhe në skena ndërkombëtare. Ajo pas studimeve në Prishtinë dhe Tiranë është profesore në Universitetin e Tetovës. Të dy japin një kontribut të çmuar edhe në muzikën e lehtë si dhe muzikën tradicionale. Dhe sonte do të sillin këngët epike të repertorit muzikor Dibran, janë ndër më të njohurat e këtij cikli këngësh që përshkruajnë ngjarjet kulmore historike dhe betejë e Dibranëve në vite. Shkodran Tolaj dhe Besiana Mehmeti. Hey, we're so jealous.
Lirë. Se të merituara për Shkodranin, ndërkohë unë kam marrë me vete edhe Besianën. Mirë se vjen Shkodran, mirë se vjen Besiana. Përshëndetje, mirë se na erdhët të dy. Ka kohë që s'kemi pa. Ka kohë. Po nga maratona e këngës. E vërtet. Po shumë e gjatë. Ti me origjinën nga Deçani i Kosovës, por prej vitesh ju të dy banoni në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, së fundmi ke edhe një rol shumë të rëndësishëm, atë të drejtorit të ansamblit shtetëror të këngëve e valleve në Maqedoninë e Veriut. Ke pa kohë që ke marrë përsi për këtë detyrë, por unë jam e bindur që do të kesh energjinë e duhur për ta çuar më tej.
të jesh drejtor, du të jesh shumë punëtor dhe shumë i drejt. Pa tjetër. Si ndihesh për detyrën e re të bashkëshortit? Unë jam e bindur që një artist i mirë dhe i përkushtuar edhe detajist si që është Shkodrani, në kryet e institucioneve bën punë shumë të mira, edhe një periudhë që po tregojnë suksese në gjitha vendet brenda dhe jashtë, Maqedonisë së Veriut, në Kosovë, Malzi e kështu me radhë. Natyrisht që është më vështirë, sepse një pjesë madhe të kohës që do duhet ishte pranë meje, është me punë edhe i angazhuar, por është kënaqësi kur dihet se kontribon për një institucion që është me vlera shumë të larta kombëtare dhe që është shumë esencial për kulturën e shqiptarëve të Maqedonisë. Është e vërtetë. Unë të uroj shumë për punën edhe ty për suportin që po jep nga ana tjetër, sepse kemi një lajm shumë të mirë. Besiana dhe Shkodrani janë bërë së fundi me një vajzë. Ti uroj dhe me jetë të gjatë. Faleminderit. Si ndiheni për këtë detyrën më të bukur në botë prindërimit? Besoj, Klea, që të shfrytëzoj rastin tani, të urojmë edhe ty për çunin. E dini se çfar kuptimi të ri merë bota, merë jeta, shifet me një sy tjetër, në një perspektiv tjetër. Është një ndjesi e bukur që ka në një kote vështirë, ndërka që uroj që fëmijët tanë, të rinë tanë të rrisim me blerat mirëfillta, me udhëzime të duhura, në mënyrë që të krijojmë të ardhme të sigurt. Investimi më i mirë është tek fëmijët. Pa tjetër. Besoj që i tha të gjitha Besiana. Besiana i tha të gjitha, por unë të qështoj edhe një... Pa tjetër. Gjdo herë Besiana më ka akuzu pëse si mi taku ma heret. Tash, unë e tek uskane e vogël e shop Besianin. I kanë gjahë komplet. Pra që tash unë për rritë nga bashkë me uskane në Besian. Mrekulli. Shkodrani po përmend uskanën, realisht uskanë është emri i qytetit vjetër të Kosovës. Falinderit. Një emër kuptim plot. Por me që jemi në një natë vibrane, të mos mbetemi bërgjë. Artisti profesionist, çfarë do lloj shkalle profesionale që arrinë, duhet kthehet tek burimi dhe tek e vërteta. E vërteta është në fjalën e popullit, në këngën e popullit. Dhe dibranët, për atë që i kanë dhënë kombit, e që janë shumë afër me kërqovën tonë, me uskanën tonë, edhe në muzikë, edhe në tradita, edhe në afërsi, dua vetëm t'i falenderoj ata të parët që Liman Kabën, Shushrin Liman Kaba, Violeta Turkeshin, sepse sigurisht do të një ndjek, Bashkim Paçukun e Madhë, Haxhi Maçellarën dhe artistë të tjerë dibran të cilët kanë bërë që këto këngë të jetojnë, të përcillen brez pas brezi dhe ja sonte të jemi në një natë dibrane. Ju uroj jetë lumtur të treve bashkë me uskanën e vogël dhe tani do të ndjekim një kolazh si burrë dhe grua, Shkodran Tolaj dhe Besiana Mehmeti. Faleminderit. Faleminderit, Klea.
Shkodra Antolaj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë kënaqësi që u kishim këtu ngëmoj. Shumë faleminderit. Faleminderit për sjellje me shumë dardh rokitje. Dhe qëndrojmë vetëm pak çaste së bashku për të përcjell një mesazh për publikun e gjerë. Mesazhi i radhës sonte vjen për një tjetër produkt, i cili nuk duhet të mungojë në kuzhinat tuaja. Ferra Company vjen me një produkt 100% italian, si Orizi King. Kuzhina dhe gatimet tuaja marrin ngjyrat e spektaklit, aromën e natyrës së virgjër, cilësinë më të lartë të ushqimit bio. Sepse Orizi King, ashtu siç ka emrin, është një produkt ku shija mbretërore vjen shumë thjesht tavolinën tuaj. Publicitet. Jemi këtu në studion e Vision Plus që është ndërruar në odën Di Brane të dashur miq të spektaklit Këngëmoj. Do të qëndroj për pak çaste me mesazhet më të freskëta të atyre që çdo të martë na ndjekin dhe na janë bashkuar në këtë mision që ne kemi. Luiza thot: "Çdo të martë mezi e presim të shikojmë në Vision Plus, jeni një dritare ku ne shohim dritë në këtë kohë të vështirë pandemie. Ju na jepni gëzim dhe kënaqësi çdo të martë. Jeni vetmi televizion që ruani vlerat dhe traditën e popullit. Një kom vlerësohet me historinë që ka lënë pas, me muzikën dhe kulturën. Jeni më të mirët, ju përshëndesim nga Italia." Ju përshëndesim nga Italia, nga Këngëmoj. Blerina thot: "Zoti ju bekoft për këto copëza lumturie që i falni shqiptarisë." Natasha: "Ju këndoft zemra dhe ju lumshin duart orkestrës së mrekullueshme." Po një bravo të madhe të zotit të shtëpisë Vision Plus që organizon këtë mrekulli. Fix Bike, ky është pseudonim, na e mbushën shpirtin apo s'na ka marr malli për dasmat që i bëjmë aq të bukura. Faleminderit shumë të gjithëve që shkruani në adresë të Këngëmoj dhe që jeni kaq të shumt. Ju duam dhe ju përshëndesim me shumë dashuri nga skena e Këngëmoj. Tani do të ftojmë një artist që e duan shumë të rinë, po ndoshta jo të gjithë admiruesit e tij dhe publiku i gjerë e dinë që origjina e tij është Dibra. Donse suksesin e ka tek muzika moderne, nuk harron t'i kthehet muzikës që i ka rrahur veshin edhe shpirtin. Stine. Mirë se vjen, Stine. Mirë u gjitha. Është hera dy që takohemi në këtë skenë. Hera parë ka qenë me spektaklin Vizion Pozitiv, ku jemi kënaqur aq shumë, sidomos me këtë djem tan të mrekullueshëm këtu mbrapa. Apo jo? Shumë fare, super. Okej. Por sonte jemi me Odën Di Brane dhe patjetër që ti duhet që ndrosh në tavan. Patjetër, e do tradita. E do tradita. Merja këngës o Stine me Mos Harro që je Di Brane. Di Brane, bravo. Stine. Ashtu i qesh, vesh për fjallat që ti
Sonte nuk do të kërkojmë të këndosh asnjë nga hitet e tua, si Çifti Simpatik apo Dashuria Dominante, por sonte do të qëndrojmë në Dibër. Dhe meqense ke kënduar kaq shumë vajzave shqiptare, se jot mos i këndosh në mënyrë të veçantë dhe të drejtë për drejtë Cucës Dibrane. Sugjestime tjetës. Gracilës. Gracia. Me Cuca Radomirës. Stine dhe Gracia. Mi mbërma. Teksa po ju shikoja, edhe po mendoja për Besianën, Shkodranin, Ingridin dhe Lirin, thash mund ta quanim këtë mbrëmje nata familjare. Dhe i përcjelli me shumë dhartë rokitje, faleminderit. Faleminderit dhe ju. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe djemve tanë.
Por sonte kemi të ftuar dhe një tjetër artiste. Dibrane, që i përket plejadës e emrave të shquar, që i kanë kënduar tradicionalisht këngët e kësaj treve. Vera Laçi. Vera, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se vjen spektaklin Këngëmoj. Mirë se gjeta, faleminderit. Mirë se vjen në skenën e muzikës, ku mund të shprehësh më të mirën tënde për atë që i dedikuar gjatë gjithë jetës për këngën Dibrane. Faleminderit shumë. Me çfarë do fillojmë sot? Do ja marrim vallës? Patjetër, por do ta fillojmë me këngën Kur ma ktheve shpinën, është një tjetër hit Dibrane. Okej. Okay. Me zi po pres të dëgjojmë. Faleminderit shumë. Vera Laçi. Kur dola
të vërtet skenën e këngëmoj Vera Laçi. U knaqëm vërtet shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit Vera. E përcjelli me shumë duar trokitje. Faleminderit. Mirë. Pau, mesazhi i tretë i kësaj mbrëmje lidhet me ABC detergjent. Zbutësi i rrobave ABC Botanix do të zbusë rrobat tuaja të preferuara në mënyrë që të mund të përjetoni freskin që ju mungon në çdo kohë. Aroma e tij mrekullueshme bën që edhe natyra të jetë xheloze. Fal përmbajtjes 92% vegane, ju gjithashtu do të kontribuoni në mbrojtjen e natyrës. ABC, zgjedhja ideale. Do të ndjekim publicitet dhe do të kemi të tjera valle dhe këngë shumë të bukura. Qëndroni me ne. Jo më kot në fjalorin shqiptar ekziston një tokë fjalësh Oda Dibrane. Oda Dibrane ka jo vetëm kuptimin e odës ku pritën mysafirët, por edhe ambientit ku linte e këndohej kënga Dibrane, ku festoheshin gëzimet familjare dhe bëj humor. Prandaj shumë mirë kjo natë spektakli mund të cilësohej si një Odë Dibrane. Dhe nëse do të qëndronim tek Oda e pritjes së miqve, le të presim një mikesh që vjen nga Shtetet e Bashkuara. Ajo ka për zemër si këngët e Shqipërisë së Mesme, ashtu edhe ato Dibrane dhe të Veriut, kështu që sonte do të sjell disa nga perlat e kësaj treve, Amarda Arkaxhiu. Mirëmbrëma Amarda. Mirëmbrëma. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Falenderojmë që mirëpritë ftesën tonë për të qenë pjesë e spektaklit Këngëmoj. E kam pritur shumë sepse kam një kohë shumë të gjatë. S'kisha si mos vija. Dhe mirë se na erdhe. Faleminderit, mirë se gjeta gjithëve. Cilat janë këngët që ke përzgjedhur për sonte? Atëherë me që Dibranët edhe me që këndoj në përdasma Dibrane në Amerikë, kam përzgjedhur Qohu Regjo, Nite Lama, gjithashtu Hajde Halle Male, që është gjithmonë tradicionale, po. Okej. Dhe treta është Dada do ta shes. Okej. Aheng me Amardën me një kolazh. Skena për ty. Faleminderit. Thank you.
atmosferën që krijove. Faleminderit. E përcjellim Amardën. Nuk kemi përfunduar ende misionin e kësaj nate për të sjellë tek ju këngët e bukura Dibrane dhe përsëri sa kemi ende kohë dhe hapësirë, ftojmë në një tjetër varg perlash të këngës Dibrane në një duet Liri Rasha dhe Ingrid Jushi. Skena për ju.
artistët që ndrojnë këtu me mua. Faleminderit Ingrid Jushi, faleminderit Liria Rasha, faleminderit Vera Laçi, Stine, Graciela, Besiana Mehmeti, Shkodran Tolaj, Amar Dargaxhiu. Faleminderit të gjithëve që ishit pranishëm sonte këtu. Dua përkitje shumë të madhe për orkestrën ton të këngëmojme në krye Altin Llakaj. Këtu mbyllet edhe e marta muzikore e kësaj jave me Odën Dibrane në këngëmoj, duke ju uruar natën e mirë dhe miropafshim të martën e ardhshme me një tjetër natë, një tjetër tredh edhe tjetër tematik. Ju presim në Vizion Plus, vizion me V të madhe amas, si vlerat e vërteta, kombëtare dhe artistike. Ju puthim fort nga këngëmoj, natën e mirë!